në Bima dhe shëndetit të dashur miq, sot do të flasim për zorën e trash, një zorë të irrituar, për kolitin, një sëmundje e cila është goxha në masë dhe sigurisht vjen nga faktorë të ndryshëm. Cilat janë simptomat? Si mund ta kurojmë dhe trajtojmë atë përmes kurave bimore që do të na sugjerojë sot doktor Ylli Merja? Dihet që zora është truri dytë, truri barkut. Ka një komunikim me zorës së trash edhe trurit, se si është ajo, si përcillet dhe pse duhet ta mbajmë në harmoni këtë sistem? Ne i tregoj të gjitha sot doktor Ylli Merja. Mirë se erdhët, kënaqësi që jemi të të hënë bashkë. Zëdhëm të trajtojmë këtë temë sepse është një temë që i prek pothuajse të gjitha moshat apo jo. Dhe po faktorët... sigurisht mund të themi aty në klinik, nëse i pari është procesi i reumatizmit, pra se patologji e parë, e dyta mund të themi janë proceset e sistemit të tretjes, ku vendin e parë në këtë pezë zora e trash. Po, ndaj dhe ne zgjodëm që ta trajtojmë sot, pra pacientët të cilët drejtohen tek ju vinë me një zorë të trash të irrituar, me kolit, me probleme të tjera të sëmundjes të zorëve. Nëse do të marrim fëmijët deri në moshën 14 vjeç, 15 vjeç, shenjën e parë që kanë konstipacionin. Po? Pra, mund të themi defekojnë, dalin jashtë një herë në 3 ditë, një herë në një javë, një herë në 10 ditë e kështu me radhë. Çfarë do të ndodhi tek një zorë nëse feqja qëndron gjatë? Nëse qëndron gjatë, zora në vetë vete ka ato qime të thithse, dhe kjo fillon që ato qime të tërheqin ujin e feqes. Dhe këtë uj ajo e transmiton në gjak, e cila dashur pa dashur ne toksifikojmë trupin tonë. Pra, të gjitha nënat, por edhe ata njerës që nuk defekojnë më së shumë ti një herë në dy ditë, një herë në ditë është shumë mirë, duhet të tregojnë kujdes për fëmijën që ta pyesin, për shembull, qa problemi ke, sepse mundet që parazitët të na japin këtë problem tek fëmijët, ndoshta ushqimet e thata, ndoshta çrregullimet që ky mund të hajë, për shembull, po ta quajmë në mëngjes një diçka të thatë, të kështu gjatë ditës po mund të marrë ndonjë nga këto ushqimet e çastit të gatshme, rrugës e kështu me radhë. Pra nuk pi lëngje, nuk merr atë sasinë e nevojshme të ujit në organizëm dhe sigurisht që do të kemi edhe pasoja të tila. Të konstipacioni, po deri këtu jemi jo në një sëmundje... Po, do me thënë, jemi tek një sindrom, tek një shenjë që do të thotë, kjo akoma nuk është bërë sëmundje, por nëse vazhdojmë ta toksifikojmë, ta helmojmë trupin, gjakun, trurin e kështu me radhë, detyrimisht që ajo violina do të japi atë melodinë e saj, po më mbrapa, të themi për violinën e Nastradini. Po mund tjetë e vonë, sepse... Mund tjetë e vonë, mund të kemi dëmtuar mëlçin, për shëmëll, mund të kemi kaluar një toksifikim të trupit edhe kemi kruar e trupi, mund të kemi këshu në lëkur, njolla, puqra, e këshu me radhë, por mund të kemi edhe, si që kemi patë disa raste neve shumë ekstreme, fëmijë të cilët qajnë, i bjen kokës me grushta, e kështu me radhë dhe fatkejsisht ata trajtoheshin me antidepresiv. Një t'ju pastruar zorën e trashne, një t'ju luftuar ato parazitët e kështu, dhe gjithë shka u zgjidh mrekullisht mirë. Pra, kjo është një simptom që nënat duhet ta kenë në qendër të vëmendjes për fëmijët e tyre deri në 14 vjeç. Mandej 14-40, që edhe kjo moshë është përsëri, si thuash, e shpesht, e theksuar, dhe këtu devijojmë tash në tek një sëmundje që mund të përfundojmë në skuqjen e zorës së trash, në ndezjen e saj, në këto zorët e fryra, si që pa në figurën këtu në tabel, dhe mandej pastaj nga sforcimet në jashqitje, në defekim, mund të të naqëlloj që të qahen kapilarët në mukozën e brëndshme të zorës, praja, këto zorë të fryra plot me gazra, këto zorë të cilat në brendësinë e tyre kanë edhe këshu pullat të skuqura, vatrat i rrituara, detyrimisht që më mbrapa po ta lëmë atë skuqjen, ajo na kalon në një ulçër të zorës të trash, që mund ta shikojmë këtu një ulçër, atëherë nuk është asgjë tjetër, veç se dëmtimi mukozës së brendshme të murit të brëndshëm të zorës, dhe kjo pastaj pa tjetër që do t'i api skuqje, jo vetëm aty ku ajo mukoza është e dëmtuar, por të një pjeset saktuar, të një segmentit
zorës së trash. Nëse në këtë moshë, pse besoj pas të 40-tave problemet janë më të mëdha nëse nuk janë trajtuar dhe nëse kemi lënë pas dorës mundjen të avancojë. Po, cilat janë ato simptoma tipike të kolitit? Pra, që me këto ne themi jemi të prekur nga koliti, pra sëmundja jonë ka përparuar. Këto shenja nuk janë të padukshme, nuk janë se mund të shfaqen ndonjëherë, janë të vazhdueshme, mund të qëllojnë që këto të bëhen të përditshme, bashkulltare të jetës së njeriu. Atëherë, njeriu duhet që patjetër ta dëgjojë veten e tij dhe të thotë pse më ndodh mua kjo, çka ka mund këtu në vetvete. Atëherë, nëse do të shikojmë këtë pjesë të zorrës së trash për shembull, ja kjo është dega ngjitse, kjo transversalia, fillon këtu në pjesën e poshtme, kjo dega zbritse e kolitit. Gjyra rozë është kolit. Ne shohim që kjo pjesa fundore këtu, që nga zona e rektumit, sigma, kolona këtu, janë që të gjitha të skuqura. Që do thotë në brendësia e mukoza, që si mukoza është si kjo e buzës nga brënda, fillojnë që ato nervat të irritohen. Pra, nuk ndihen më të qeta dhe sa vjen ushqimi këtu, to fillojnë të japin fryrje. Fillojnë të japin çrregullime. Atëherë, kur ka dhe një ushqim pikant apo bëhet ndjeshme, ai speci djegës, këto turshit e kështu me radhë, e irritojnë këtë. Dhe çfarë ndodh në këtë pjesë të zorrës së trash? Midis mukozës dhe feçes ose masës që lëviz, është një xhel. Po. I cili e mbron, është si një mbrojtës i zorrës së trash nga brenda, që kur shkon aty në mukozë, të mos të na irritoj, mos na gryej, sepse na shkakton hemoragji. Atëherë, nëse kjo do të irritohet, ky gjeli, kjo mukoza fillon të largohet. Pra, mund të shikohen për shembull me sy të lirë si një mukus në feçe. Por, nëse kjo vazhdon dhe ne nuk ja kushtojmë vëmendjen e duhur, atëherë feçja gryen atë pjesën e murit të brendshëm dhe ajo në sipërfaqe shumë të cekët do të na gjej kapilarët, të cilët i çan nga sforcua dhe do të vëmë re që feçja fillon të marrë një ngjyrosje kështu vetëm në pjesën e jashtme si me rrembagjaku. E kuptova. Atëherë, kush mund të na shkaktoj tjetër veç çrregullimit të kësaj? Po, pastaj nëse marrim një ushqim për shembull, një ushqim i cili është i pasur me bakterie të dëmshme për organizmin. Mund të ham ndonjë spinaq, ndonjë gjë që ka të papastruar mirë, ka bakterie jo, në të. Jo, është ushqyer me urinë baktish për shembull, dhe ajo mund të jetë ngopur me bakterie, në veçantë me Escherichia coli. Këto detyrimisht, kur janë të shumta, detyrimisht që na gryjnë muret e brëndshme të zorës të trash. Por, organizmi si tu ashtë është një balans, një harmonizim i enzimave të brëndshme, veç kësaja. Atëhere, nëse na prishet kjo balans hormonale, enzimatike, si që është për shëmëll pepsina, nëse nuk prodohet aq sa duhet, do të kemi çrregullime. Janë këto infektime bakteriale që përhapen nga ushqimet, po, parazitët në zorë krijojnë. Ato, nëse do vëmë lambi, ato kanë ato tentakula që kapen kështu dhe e pincojnë zorën e trash nga brenda, e skuqin, e irritojnë, po të njëjtën gjë na bën edhe myku. Veç se dallimi është kjo, për shembull, nëse kemi parazit, ndodh një konstipacion i fort, mblidhet zorra, tkuret, dhe feqja del e ngusht si lapsi. Kjo është shenjë detyrimisht e një koliti. Është skuqur zora dhe mblidhet. Nëse kemi myk në organizëm, ka diare, ndoshta 2-3 herë në ditë, 4 herë në ditë, ose kur këto bëhen kronike, pra po nuk e luftua mykun, ajo mund të bëhet edhe 6-7 herë në ditë. Pra, na hoqi ujrat e organizmit. Pra, na çonë në një dehidratim të trupit. Nëse marrim për shembull medikamente të shpeshta, edhe kjo, sidomos marrja për një kohë të gjatë e tyre, do të shoqërohet me dëmtimin e florës bakteriale, por njëkohësisht prish edhe atë raportin e këtyre enzimave që ne e përmendëm. Çfarë lloj medikamenti se ka moshë të tretë që përdorin ilaçe tensioni apo kujtun diabeti, sëmundjet e moshës? Po, sigurisht për shembull, nëse ne do të marrim një të moshuar dhe vëmë re që ai ka 10, 12, 15 tableta blistera të ndryshëm, sigurisht që ky në njërin krah e mbron organizmin dhe në krahun tjetër i bie me pëllëm. Pra ka efekte negative. Pra duhet thotë ai çfarë mund të paksoj nga gjithë kjo gamë dhe të mundohet që
të rregulloj tavolinën, tryezën, sirtarin e kuzhinës, ta dal ballo gjithë të dalë, të rikuperojmë, të rigjenerojmë organizmin. Nëse kemi një sistem nervor dhe imunitar jo të qetë, pra kemi një ankth, një stres, kemi një jetë sedentare që rrim për shumë dhe përqendrohemi pas në një lojë ose në një ushtrimi ose kështu me radhë, edhe kjo prap do t'japi një ndikim negativ në drejtimin e sistemit të tretjes. Tashi, çfarë mund të prishim neve për shumë me këtë jetë të tilë? Në momentin e parë, truri jep komandën sistemit të tretjes. Për shembull, të hajs të përtypi dhëmballa që të mbushet stomaku. Pa. Dhe pastaj ky ushqen zorrën e holla dhe zorrën e trash. I ushqen, ju jep punë. Po. Nëse komanda jepet që stop se u ngope, atëherë njeriu duket si i ngopur. Por kjo komanda pra nuk prodhon më atë hormonin e ushqimit, po prodhohet hormoni i mbi ngopjes dhe njeriu fillon të distancohet nga tavolina. Pra është ai komunikimi që komanda, pra ky komunikimi mund të prishet edhe në një rast tjetër. Fryhen zorët, irritohen ato dhe nuk më ushqejnë mirë sistemin e trurit. Pra nuk e bëjnë trurin që të prodhoj as serotonin, as dopamin në sasinë e duhur dhe fillon njeriu që të bjerë nga ana emocionale e tij. Fillojnë organet që të më kalojnë drejt një kështu mosdashje, ose ai ndihet si i ngopur, megjithse ka ngrënë shumë pak. Pra kjo është ajo lidhja midis tyre. Dhe tjetër, duhet parë diçka edhe në lidhje me trashëgiminë, por nuk duhet më shohim shumë tek trashëgimia. Unë them, nëse personi tjetër ka një jetë të shëndetshme, ushqehet mirë, ka një pra, jetë aktive. Pra, neve dim këtë që duhet ushqemi me perime të zjera, me gjellë të zjera, duhet marrim lëngje e kështu. Atëre trashëgimin e anashkalojmë. Por nëse han të njëjtën tenxhere, si themi, të njëjtën gjellë, si para 20 vitesh dhe është smurur një nga prindrit, dhe ti vazhdon akoma me atë mënyrë, me atë stil jetese, po detyrimisht që atë smundjen ti e ke të pa diskutuar që do të reaktivizohet. Do të reaktivizohet përmes cilave simptoma? Le të tregojmë tani listën. Le të shikojmë pak simptomat. E para, mund të kemi një dhimbje barku që nuk orientohemi dot se në çfarë pjesë është, por dim që jemi tek zona e kërthizës dhe deri poshtë ose më së shumti në krahun e majt, këtu poshtë brinjës së butë. Ndihet ajo dhimbja sepse aty është harku i zorrës së trash që vjen nga koloni transversar dhe fillon atë zbritjen. Kjo pjesa këtu nga njërë mbetet pa kështu dhe fillon që të pa mas dhe e gryen këto avujt e gazrat e kështu me radhë. Së dyti, mund të na ndodhë të menjëhershme ose kronike. Pra, e menjëhershme është akute, është menjëherë, nuk dim nga na erdhi. Po. Ndërsa kronike është kjo bëhet vazhd, çdo ditë, një herë në 2-3 ditë e kështu me radhë. Kur kjo është kështu kronike, detyrimisht që duhet ta dëgjojmë trupin, cili nga ushqimet më bën keq. Nëse kemi gazrat shtuara, më erdhi keq e kështu. Pra, diçka nuk shkon, mundet që neve të kemi prishur atë raportin e bakterieve të mira që neve dhe të enzimave që unë përmenda më sipër. Tjetër, kapsliku dhe diareja. E para duhet parë nga llojet e ushqimeve që konsumojmë dhe e dyta duhet parë mos kemi myk në organizëm. Pra nëse këto të dy janë të shpeshta, sidomos po ti kemi të bëjmë për shembull me këtë diaren e shpesht 4 herë, 5 herë kështu me radhë, mendja duhet vej ose kemi marrë ndonjë bakter nga jashtë nga ushqimi dhe të mendojmë çfarë kemi ngrënë, ose nëse gjuha është e zbardhur edhe ne vëmë re që kjo diareja mund të jetë qoftë tek fëmia, qoftë tek të rriturit 4 herë, 5 herë, 6 herë në ditë. Ka myk në organizëm. Ka myk në organizëm dhe trupi çfarë bën? Jep dhe thot hajde të pastroj vetë veten. Të pastroj vetë veten. Koka më shëron njëri. Koka s'po më kupton ka kush problemin e vet. Mund të kemi një mos të rrethje të ushqimit. Pra, po nuk u prodhua ajo pepsina, po nuk u prodhua acidi klorhidrik në sasinë e duhur, po nuk qen ato bakteriet laktobacillus në trup, në nivellet e duhura, gjithmonë do të kemi një pasoj në organizëm. Pra, shikohet çik mëlçia në këtë rast, shikohet nëse kemi ndonjë gojë të that ose të hidhur, dhe njëkohësisht tentohet për shembull që nëse
ushqimin arrisi i thatë në stomak, ta ndihmojmë me pak uthull për shembull, sistemin e tretjes, pra për të ndihmuar tretje në këtë rast. Uthulla e mollës është shumë e mirë. Mos tretja, siç e tham, fryrje barku, ndihemi të ngopur si e përmendëm. Vemi tek fryrje e barkut. Ju ndodh shpesh njerëzve nga kjo gjë. Një gjë të vogël të hanë. Zbërthehen proteinat, dhe ato me njëherë çlirojnë gaz. Atëherë, pse ndodh ky zbërthim? Sidomos në zorët e holla dhe mundësia më e madhe është që mukusi të largohet nga kjo, dhe ajo masa që lëviz në përzor e irriton atë mukozën e brëndshme dhe bëhet zbërthimi i proteinave në mënyrë të menjëhershme. Atëherë, si mund ta bëjmë këtë gjë për shkak këto fryrjet e barkut? Mund të jetë një simptom vete, po pa qenë le të themi pjesë simptomave të kolitit. Po, pra nuk kemi kolit, po thjesht ndjem fryrje barku. Pra nuk duhet të pinë pije të gazuara në mënyrë kategorike. Bëjnë të kundërtën, të pi pak këtë që të më largoj këtë, jo. Ti nga një shkon tek shkalla e dytë e irritimit të zorrës së trashë. Dhe çfarë duhet bëjmë? Më së shumti mund të përdoret për shembull ose buka e thekur, në mënyrë që ato grimcat e djegura më prodhojnë atë karbonin dhe ky karboni ka aftësi që të tërheqi katër element, kështu që të formojë atë strukturën e tij me katër valente. Pra më mbledh karboni, më tërheq këto gazrat ose pak ujë me sod buke. Por nuk duhet përdorim qumësht, sepse zbërthehet me njëherë kjo, dhe duhet kalojmë tek një gjell e zirë mirë dhe e përpunuar mirë. Dhe në këtë gjell, mirë është që të hedhim pak rigon. Dhe njëkohësisht, rregullojmë florën për shëmbull, ose duke konsumuar ndo një ftua të pjekur, me pak rigon të shoqërojmë atë, ose një mollë të pjekur. Kemi një rastin për të treguar dhe përdorimin e ftua, e ftojit të pjekur, për ftua si që ishte një nga produktet, kemi dy receta pak më vonë, edhe për kapslikun, edhe për diarem, për ndalimin e një shumë. Këto bëhen thjesht vetëm... Ja, regjena ndimon me recetën. Recet për të luftuar konstipacionin, kapslikun. Të gjë mund t'ju ajapim qysh fëmijëve, deri te plejt e moshuar të cilët e kanë pa diskutim të problematikë. Sup me perime të zjera, finok në drek, në mëngjes. Pra, mund të hedhim finok edhe atë si kërcel të finokut, mund të përdorit rënja e finokut, gjethja e këshume radhë, por kjo të hidhet si thuash në valën e fundit, që të mos na shkatërrohen ato polifenole që na ndihmojnë në vëm zorën në lëvizje. Perimet e tjera, perimet e tjera, për shembull të stinës, të dominoj karota, prasi që na ndihmojnë dhe shtojnë peristaltikën e zorës. Lëpjeta, çikoria, radhiqa, qumështore janë shumë të mira për këtë problematikë. Mëngjesi, kos, faraliri? Mund të marrim për shembull në një pjatë kos, do të hiqet boronica detyrimisht në këtë rast, sepse na jep rudhosje. Ndihmon për diaren. E ndrydh, e mbledh zorën. Përsa ne duam që kjo ta shtojmë lëvizjen e zorës. Pra hedhim kosin, hedhim faraliri, faraqia. Do kemi parasysh këshu për shëmë femrat, për të rritë progesteronin, mund të shtojnë pak faraliri më shumë. Meshkujt mund të shtojnë faraqia më shumë për rritjen e testosteronit. Hedhim pasaj ndonjë erëz tjetër që mund ta kenë qef si pas dëshirës. Mund të hedhim 2-3 lukë gjele me musli. Dhe kjo është një dozë e mëngjesit që është shumë e mira dhe fillojmë ditën me një ushqim që fillojmë të avëm zorën në lëvizje. Pra, konsumim këtë mëngjes, si që e thamë, kosin faratelirit, një lukë qaj ose supe me faraliri, farakia gjithashtu, tahin, një lukë gjele. Tahini në përgjithësi jepet në ato raste kur njerëzit kanë irritime, kanë skuqje zorësh, parësia shkon në gjitë e aty, dhe është mbrojtëse, zëvendëson atë gjelin që ka ikur, për shembull. Dhe në darkë, një lukë qaj drunakuqit, një lukë gjele, me qajnë e drunakuqit, e hedhim në një gotuj, e përvlojmë aty, dhe kjo pijet. Në mëngjesin e ditës tjetër, zora është e sigurt që zbrazet. Është gati për të zbrazur. Qoftë ky fëmijë, qoftë i ri, qoftë edhe i moshuar. Okej, kjo ishte receta për kapslikun. Kjo mund të përdoret 4 ditë, 5 ditë. 4-5 ditë. Sa të normalizohet. Pastaj druna kuqi ka edhe një veçori tjetër. Shton florën bakteriale në zorë. Ndërsa një recetë tjetër, përsëri që është shumë efikase,
është për ata që kanë bark. Për shembull, ai del 5 herë, 6 herë. Diareja, rrezeta për ndalimin e diarës. Po. Atëherë, mendojmë që mund të jetë myku, një shkaktar. Mendojmë parazit të cilët janë shtuar në organizëm nëpërmjet ushqimeve të pa kontrolluara ose të ndotura. Atëherë, në këto raste unë do të përmendja të parin rigonin, i cili ka veti rrudhë se shumë të mira, kulumbria, në qovë se njerëzit e kanë, sidomos edhe pem, po ta kenë, ajo lëkura e kulumbris, ndodhet këtu brënda, lulje e kulumbris. Brënda të qaj përzirë për politin, në shkulumbria, po. Por, qëfar mund të përdorim tjetër? Për shembul, nëse të gjellët, neve kemi të gjellët për konstipacion, kemi të domosdoshme perimet, të kjo e dyta duhet futur orizi, që ta lidhim, ta qetësojmë gjithë sistemin e tretjes. Së dyti, mund të përdoret një gotë me kosë. Kjo përdoret për të reguluar në qikë florën bakteriale në zorë, dhe futet një seshtja për të mos t'i lënë ato masat në feqe që të lëvizin si të shpërndara dhe të prodhojnë gazra. Pra e lidhë një seshtja, është një lidhës i mrekullueshëm. Dhe në basë kësaj mund të konsumohet një ftuaj pjekur. Është përdoru shumë edhe kjo kafja me sheqerin, është përdoru kjo qaj i lëkurave të pemës, goricës, qaj me lëkurat e kulumbris, kokrat e kulumbris, dhe në veçanti veza e zirë me rigon. Rigoni, pra është antibakterial, vret bakterjet, është antiviral, është antimikotik. Pra më godet në shumë drejtime dhe është në gjendet në sirtarin e guzhinës pa diskutim. Pa tjetër, janë këto recetat populore që... Kjo një, propolis i dy, mund të përdori me shumë sukses këtë qaj në antimikotik dhe pasaj ajo gjela që kuptohet si ta duan njerëzit në momentet e para... Suporizi me rigon, deri në ndalimin e diares më pas procesi vion. Suporizi dhe pilaforizi. Po, pilaforizi, suporizi, këto dy receta janë thjesht për të trajtuar këto simptomat, por ne duam të shërojmë kolitin. Pra, një nga simptomat e kolitit është njëherë kapslik, njëherë diare. Ne me këto dy receta i kemi trajtuar këto simptoma, por sëmundja ka agravuar, kemi simptomat të tjera të kolitit, dhimet e barku, dhjojnë, proceset e tjera, simptomat e rënda, si të veprojmë për trajtimin e kolitit. Atëre, ky trajtimi ishte, si thua, primari, parë dhe afat shkurtër, sa për të ka përcyer gjendje. Mandej, duhet të vazhdojmë rreth një muaj gjysmë, dy muaj që s'ka asnjë gjë të keqe, të rigjenerojmë zorën e trashë dhe zorën e irrituar. Atëre, çfarë duhet të përdorim? Nëse njerëzit kanë, diku afër tyre, shtëpisë të tyre, për shembull, pemën e vidhit, lëvorja e saj është e mirë që të futet në këtë çaj. Nëse kemi atë lulje, dikush i thotë një mi fletësh, dikush lulje e gjizës, lulje e bishtamithit, po, është e mrekullueshme pasi ka vitamin K dhe mbyll plagë, arnon, ndalon hemoragjin, brenda dy ditësh nuk ka më feqe të skuqur e këshu me radhë. Mund të plasi ndonjë hemoroide që është në brendësit zorës, se zora është mbushur me fluska, me gjak. Një dit mund të plasi njëra, një dit një tjetër, një dit një tjetër, por jo njëra pas tjetërs. Largë e largë nga gjithë përvoja, mund të i qëlloj njëherë në 5 dit, njëherë në 7 dit. Por nuk është qetsu, se do me thënë, të vazhdoj të rajtimi pa u bërë me rakë se, kjo hemoragjia prapë si kur muri shfaqë. Atëhere, mund të përdorim qajnë që është për kolitin, mund të shtojmë pak lëvore vidhi nëse ndijen këputje barku dhe dhimbje, dhe lullën e bishtamithit. Por shumë, kjo është njëra. Mund të shtojmë pak druna kuqë nëse është kaps, mund të shtojmë pak rigon nëse kemi diare. Pra, kjo është kura që çdo ditë njeriu duhet pi 3 gota në ditë. 3 gota në ditë. Pasaj, vaj i lulles e basanit, pra që është ekstraktuar lullja me vajnë, mund të pihet 2 lugë qaj, një në mëngjes e një në mbrëmje, për të reguluar në qike dhe ato enzima që unë përmenda më para, dhe në bazë buke mund të përdori me shumë sukses propolisin me rigon. Në të gjitha format e saj, nëse kemi ato hemoroide që ne i pama aty në figur, ato si kokra fasule në fund, por me një ngjyrë si vishnje të errët, pra ato janë hemoroide të cilat ndodhen ose në pjesën fundore të anusit, ose në pjesën e brendshme të kolitit, s'ka rëndësi se në kërë zonë janë ato, mund të fusim nga pak krem në brendësi të zorës,
kështu, me molzën e gishtit dhe kash. Po, okay. Kjo është i mrekullueshëm, qetëson dhe ka vetin të mbylli plag puçra në brendësi të zorës së trash. Qartë. Pra, këto ishin edhe trajtimet bimore për simptomat e kolitit, të cila do doja t'i rendisnim edhe njëherë në wallin ton, për t'i treguar se nëse ju e gjeni veten të këto simptoma, pa titër që vuani nga zora irrituar nga koliti dhe duhet filloni me njëherë trajtimin. Në momentin që ne duham t'a diagnostikojmë, cilat janë analizat që duhet të kryejmë? Për shembull, në qovë se do të bëjmë për shembull, një analiz gjaku për të parë. Tek gjaku komplet, ne shikojmë, nëse kemi rritje të leukociteve, mbi 12.000, 14.000, 16.000, duhet mendojmë që organizmin ton e kanë sulmuar bakterje të ndryshme, dhe kjo rritje e leukociteve më jep të qartë këtë shenjë, këtë konkluzion. Feqe gjak okult. Atere, për shembull, njeriu është mirë të rritë 3 ditë, pa larë dhëmbët dhe pa ngrënë mishë të kuqë, sidomos disa që e hanë të gjallë, sepse ato eritrocite që i kemi në mishin e kuqë, ose ato i do na dalin nga goja, do na dalin në feqe dhe më ngatëron, më gabon përgjigjen e gjykimit të analizës. Pra, që ndrojmë këshu, marim tashin defekohet në një parazit, për të parë nëse ka parazit apo meret këshu në vënde të ndryshme, 4-5 vënde nga pak material, të bëhet sajnë kokërarë dhe e qojnë feqen edhe për gjak okult, edhe për parazitet në feqe. Dhe në momentin që ne në qovë se neve përdorëm kurën dhe u zgjidh problemi, jemi në regu. Në qovë se përdorim kurën dhe ky gjaku okult del po thuaj se në gjdo analizë që bëjmë, mirë është të bëhet një kolonoskopi. Ne nuk dim se në qëfar faze ka qënë njeriu. Po kjo nuk do të zgjasi me muaj, në maksimumit 3 javë, 4 javë, 1 muaj. Mirë është ta parandalojmë dhe mirë është ta trajtojmë për të mos kaluar më pas në sëmundje më të agravuar. Doktor, duhet të kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi me telefonata tuaja. Po vjem të jemi në Bima dhe Shëndeti, në rubrikën e SH-nës që flasim për sëmundjet të ndryshme dhe trajtimin e tyre përmes kurave bimore. Tani do të dëshironim që të prisnim telefonatat, shqetësimet që ju keni dhe pyetjet për doktor Ylli Merian. Për të bërë një përmbledhje në lidhje me sëmundjen që po flasim ditën e sot me koliti apo zora e irrituar, e cila kuroheshe se doktor për sa kohë nëse ne përdorim kurën e plot. Për rreth 45 ditë. Maksimumi për 2 muaj. Pas ka telefonata. Dhe kjo është plotësisht e shërueshme. E shërueshme për 2 muaj, kura që ne përmëndëm. Alo, për shëndetje, mirë se erdhët. Alo, të bëjë një pyetje. Po. Një pyetje të lutë, mamë, po gradesi marë. Po, po zonjë. Kam hyrë celularin në këtë televizorin. Po, na dëgjon nga telefoni dhe bëjë një pyetje në zonjë. Po, u falem deri, zonjë. Alo. Po. Doktor. Shiko, jam në halë të madhë. Jam në halë të madhë. Po? Doktor, unë jam e hipoglicemi. Po? Unë nga trua mendja, më thamë, qaj të bëjnë njeri që të ndimon që si ta pa ka, nuk ka regullim hipoglicemi. Nese, bajta dhe imë ka dhe në një me probiotikë, dajlo probio, vegetarian, tërë. Më thuaj, sa shkon, më gjo me kujdesë. Më tregoni sa shko nivelli sheqerit në gjakë. Unë e ka gjithmon të ullë dhe kam pa i lache, e mbaj me ushqime. Po, po, për sa shko... E rua 115, se po që më pak 115, unë kam shqetsime, më gjithë tensioni, bje, më gjithë që... Në 115 e kam të lache, me ushqim, këshu e kam bërë, ka 16 vit. Ta që, vise për që në ndem, ka dhe nga një me mikrobe, një dajlo probe, për vegetarian, ta që... Me bilion në ashtu mikrobe, janë 2 bilion bifidobakterium dhe 8 bilion laktobacillus. Po, ke gjetur zgjidhje me këtë? Ka, ta shi unë se dje se kështë pyrë fare, më thashtë dojtë nëse më thamë të dhe mërësia, ka nga kjo ko kam një shqesim të madhë, doktor, nuk e mbaj do të fare sheqerin. Më ka shumë azimbje së tomako që së më ka dhe më brasë njëra. Ku fillon që bje, ajo, dhe në gjene të thujit e kushko, më grinë dhime sa makër, po edhe kur ha, kam ingopje, kam fryre zore. E më kipë, unë e kanë që të sajnë bje sheqeri, më grinë tensioni,
të rënatë në s'ka në gjumë, më zonë, jam, se ka fshek buka më shmërzitur, pare, pare. Do më dëgjosh, më dëgjo pak me kujdes, më dëgjo me kujdes. Nuk nga të regove për vlerat, sa shkon me ulta dhe sa shkon me larta, por do kesh parasysh një gjë të tilë. Në qovë se juve, ju hypi në trup djerës tëftota, ke një këputje trupore dhe si kur trupi po fiket këshu, ju duhet kuptoni që po ju ullet sheqeri në trup dhe mund të konsumosh pak sheqer, ndojnë qokolatë të vogël, ose ndojnë fetë buke me sheqer, sepse mjalti nuk është se ndikon fuqishëm në këtë rast. Por, diçka e ëmbël në moment juve ju nxjerë nga situata. Nuk të bijet fikët. Në qovë se ju rritet sheqeri, mbi ato vlera që ju përmendet, ju e kuptoni sepse ai ose do t'jap sarje goje, ose ke nevoj të pish ujë shumë, ose zonjës i luhas të tensionin, atëhere, pelina e ëmbël, pelina e hidhur, pak kanel që mund t'a ketë në shtëpi, largohet me njëherë nga sheqernat, në mënyrë që kjo të ruaj atë vlerën më të prafërt. Ushqimet që do ajo, ushqimet më të mira për zonjën janë, prasi, bamja, lakrat e egra, perimet e ndryshme. Qartë, falenderoj, doktor, kemi kohë vetëm për një telefonat të fundit, erën tjetër ndoshta për pjesën tjetër të telefonatave që nuk arin do të thotë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë nga telefononi, pyetja juaj. Po, ju dëgjojmë. Po. Zonjë nga dëgjoni nga telefoni, ju lutem dhe bëjnë një pyetjen tuaj. Ju përshëndesim, ju përshëndesim. Po. Mirë se erdhët, zotri. Kam një nip që tim, e kam 8 vjeqë. Ka shumë askaride, ose rasi, thonë... Po, parazit në organizëm, po. Mirë, po, ka rritur dhe në atë pikë, sa në darka i ka ashtë, shqetsin sa ja ndjere dhe me dorë, që në fund shpinë. Po, më dëgjo me kujdes, më dëgjo zgjidhjen dhe është funksionale pa diskutim. Fëmijës duhet të japësh, merë dy kokra shegën, pa mundësi të shegës e egrë, për shëmë, ti qërojmë ato lëkurat, dy copa nga lëkurat, sa një luk gjele njëra, për shëmë, ti hedim në një gotë qumësht në darkë, edhe tre thelpin hudra. I lëmë të rnatën dhe këtë qumështin në mëngjese, kulojmë dhe japim tapi. Në basë kësaja, i bënë shumë mirë një përzirje, për shëmë, një ose dy luk gjele me thekër, që ajo të shpejtoj dalje në këtyre parazitve, dy luk thekër, dy luk gjele tërshërë me atë kosin e mëngjesit dhe pas dite një luk gjele me fara kungulli ose një luk qaj me fara kungulli. Këto ati do t'i bëjnë jashtë zakonisht mirë. Në qose është diku në ndojnë zonë fshati këshu, janë ajo që quhet teli i nuseve, kuskuta. Nëse zihej një luk gjele me kuskut, dhe një gotë qaj t'ja japim, është e sigur që a e fillon që ti nëzirë ato në mënyrë të pa diskutuar. Dërisa të zbraze të gjithë zora me askaridet me të parazit. Pa diskutim që problemin e ka të zgjidhshëm. Falenderoj. Pra, nëse ajo zonja që përdorte më par lactobacillus, duhet ta përdori qumështin, sepse aty i ka ato enzimat që do kjo, ky fëmija nuk duhet ta përdori, duhet përdori kosin. Kosin, qarë. Faleminderit, doktor. Për familjen që na telefonoj, do tjetë edhe në YouTube, e gjithë pjesa, e gjithë biseda, për ti marrë dhe një shënim gjitha këshilla që dha doktori në YouTube-in tonë në Reze Dielli.